Radio Një ju prezanton ciklin e temave Mos u trishto. Thuaj, ecni në për tokë. Në bazë të përshkrimeve kuranore, ajo që i zgjeron zemrat dhe i mënjanon mjegullat e shqetësimit është shëtitja dhe pamja e natyrës, bukuritë e përsosura të gjithësisë mrekullueshme. Udhëto në këtë gjithësi. Shi dhe vështro me vëmendje precize që të bindesh se atë e krijoi Allahu i madhëruar për ty dhe se pa ekzistencën tënde s'do të kishte pasur hijeshi. Mos rri i mbyllur, i izoluar, por shiko në këtë hapësirë që luan rolin e një libri dhe të qëndroni i hapur para teje. Hidhu e shikimin shkrimit të të fuqishmit, që në të janë të shënuara edhe hapat e vogla të thnegles. Hyrë brenda në kopshte dhe ecë në përto, kënaqu me gjelbrimin e tyre, dil nga shtëpia njëherë dhe shiko që ka rreth e qarkë teje. Ngjitu në majat e kodrave, zbrit edhe në luginat e ndrequra për mrekulli. Pushonën hijen e drunjve të dendur që mbajnë hijen e ftoht, pi ujë prej krojit pastër që gurgullon bukur, hiq erën e këndshme të jaseminëve dhe merua erën trëndafilave të shumëllojshëm që të tregojnë se ndonë se ushqehen prej një dheu, pin ujë nga i njëti burim e ngrohen nga i njëti diell, se cili mban aromën e vetë të ndryshme nga tjetri. Ecë pra në tokën e gjërë të krijuesit tënd, duke përkujtuar dhe lëvduar Allahu, i cili çdo kujt i dha të përshtatshmen. Do ta shohësh veten të lumtur, dhe do marrësh frymë më thellë, e do t'i ngjash një zogu cicërues e zëbukur kur fluturon krahapur nëpër qiell. Me të vërtetë vetmia jote në dhomën e ngushtë dhe heshtja vrasëse që të mbizotron është mënyra më e mirë për vetëmbytje. A e di përse e gjithë kjo? S'është dhoma bota jote, e as ti nuk i përfshin të gjithë njerëzit. Përse pra ky dorëzimi verbër për para pikëllimeve? As është koha të qëndrosh i përgatitur me sytë, veshët dhe zemrën tënde para fjalës së Allahut e të veprosh kur të dëgjosh këtë urdhër? Dilni, let ju vije lehtë ose e rëndë. E jeni të lexojmë Kur'anin famlart, fjalën e mëshiruesit, këtu në mes lumenjve dhe drunjve me degë gjethe të lëshuara mbi tokë, ta lexojmë atë në mes bilbileve të vegjël që nëpërmjet zërit të bukur të tyre falenderojnë Allahun. Por ne sua kuptojmë gjuhën, ndaj s'jemi në gjendje të dallojmë këngën e tyre nga vaji. Eja këtu pran ujit të pastër rrjedhës, i cili na tregon me zërin e gurgullimës së tij nga vjen dhe cilit kruaj takon. Zëri i krojit në heshtjen e maleve, Allahun një e vërteton dhe e dëshmon. Të ecësh e të lëvizësh në për bukurit e kësaj toke, është kënaqësi e madhe shpirtërore. Gjë që e vërtetojnë shkencëtarët dhe mjekët më të mëdhenj, mbi ata që shpirtrat u rëndojnë dhe së shojnë gjë tjetër, pos teri të zi të dhomës kurin. Eja një mene në udhëtime, të gjejmë lumturinë dhe gëzimin që humbëm, të mendojmë e meditojmë rreth gjërave që shohim e që na rrethojnë, dhe thellohen në mendime rreth krijimit të qiejve e të tokës, duke thënë: Zoti ynë, këtë nuk e krijove kot, i lartësuar qofsh. Durimi është më i nevojshëm. Të zbukurosh veten me durim është virtyt moral. E që rrug dalje tjetër ka nëse unë dhe ti nuk bëjmë durim? A ka ndonjë zgjedhje tjetër përveç durimit? A di pajisje tjetër përveç ti? Njeri nga njerëzit e mëdhenj u bë si teatr në të cilin vraponin fatkeqësit dhe shesh në të cilin bënin gara telashet. Sa herë dilte nga një telash e viziton të tjetri, por ai ishte i mbrojtur me durim dhe besim në Allahun. Këtë e bëjnë dinjitozët, balafaqohen me fatkeqësit dhe i hedhin për tokë. Hynte Ebu Bekri, i cili ishte i sëmur e i tharnë, a dëshiron të thrasim mjekun? A ju përgjegjë. Mjeku më ka parë. E pyetën,
e që të tha? A i aktheu, unë bëj atë që të dëshiroj. Para duhet jesh i duruesh, durimi ytë është vetëm për Allahu. Qëndro si fuqia e bjeshkëve dhe e shkëmbinjve të lartë, që më shpejt të hapen dyert e të të shëndris rruga. Kërkon ndaj qëndrimit tënd shpërblimin e Allahut dhe mos u dëshpëro në momentet kur të kërkohet durim. Duro sa do që të të shtrëngoj e keqja në gjoks dhe sa do që të të ersohet rruga, se fitimin e arrin me durim dhe vështirësis i vijon lehtësimi. Kam lexuar peripecitë të mëdhenjve që kaluan në këtë botë e jam habitur me durimin e tyre. Fatkeqësit u binin mbi kokë si pikat e shiu të ftohtë, e ata që ndronin si malet e fort, të pathyrë në të vërtetën. E kur u ashihi e fytyra të ndryquara nga agimi mëngjesit të rrugdaljes, nga gëzimi i fitores. Disave për i tyre su mjafton të vetëm e keqja, por madje me një ballafaqim të fort, bërtitnin për para fatkeqësive duke i sfiduar ato. Mos e mbaj globin mbi kokë. Një grup i madh njerëzish në mendjet dhe shpirtrat e tyre mbajnë luftën botërore. E ushqejnë atë dhe e përmbajnë duke qenë të shtrirë në shtretrit e gjumit. E pas mbarimit asaj lufte ndezëse, në brendësitë e tyre marrin plaçkat dhe peshqeshet e saj të hidhura e shkatruese, si sëmundje e lukthit, tensioni i lartë, diabeti, hemoragjia cerebrale dhe kardiake. Bashkë me ngjarjet digjen e përvlohen edhe këta të ngratë. Zemërohen nga ngritja e çmimeve, brengosen nga vonimi i shiut. Pra, janë në shqetësime të përhershme e ngushtime të vazhdueshme. E çdo zë e mendojnë se është kundër tyre. Këshilla që po ju drejtoj është që të mos e mbani rruzullin toksor mbi kokë. Lërini ngjarjet mbi tokë e mos i vendosni në brendin e stomakëve tuaj. Disa njerëz i pinë lajmet e përhapura të kota dhe gënjeshtrat e kulluara, sëmuren dhe dobësohen për gjëra që zvlejnë. Mëshiroje veten, të lutem, se një ditë ajo do të kërkojë llogari. Mos u dridhi tëri për para ngjarjeve dhe ndodhirave, e as mos u shqetëso për çdo gjë, se një ditë prej ditëve kjo zemër do të arëzoj bardhësin e saj për tokë. Larkpamësit e vërtet para çdo vështirësie dhe pësimi marrin shembuj e mësime, duke ju shtuar besimi mbi besim, ndërsa dritë shkurtrit e vërtet para çdo tmerri e vuajtje i kaplon frika, e cila u ashton dridhjet edhe më fort e i bën të dobët sa që s'kan fuqit që ndrojnë në këmbë, por gjunjëzohen dhe dorzohen të raskapitu. Ska dhe s'do të ketë gjë më dobishme se sa zemra trime, e cila nuk luhatet për para errave të forta dhe rotullimeve të saja. Me të vërtet, trimi vërtet është ai i cili sakrifikon me vullnet derisa të ketë gjallëri në trup, qëndron si malet të ngulur thellë, ka bindjen dhe shpresën e fitimit, pa shqetësime të tepërta she gjëra që mund t'i nxejnë dhe t'i fusin në kacafytje. Kurse frikacaku është krejtësisht ndryshe. Ai çdo ditë e pret veten me shpatën e ndodhirave të kota dhe ëndrave të humbura që nuk i takojnë të vërtetës. Nëse dëshiron të jesh një prej atyre që bën jetë serioze, përballoi ditët e kësaj dynjaje, qofshin të ëmbla apo të hidhura, me trimëri të rrallë durimi e mos të të mundin ata që nuk i kuptuan qëllimet e kësaj jete, e as mos fut veten në hallk të ngushtë hekuri që t'i kënaqësh armiqt. Bëu më i fortë, më i guximshëm se ngjarjet, më i fuqishëm se errat e kohës dhe më i qëndrueshëm se shekujt. Është e sigurt se njerëzit më lakmues për të jetuar, ti ke për t'i gjetur ata. Kurse ata që kursesi pranojnë pa drejtësi, janë gjithmonë nën kujdesin e Allahut dhe të sigurt në premtimin e ti. Andaj u dhuroi qetësimin atyre dhe së shpejti i shpërbleu me një fitore. Mos t'ju thyejnë kotësirat.
Ah, sa të brengosur u bën njerëzit për çështjet pa vlera, të kota që as përmenden, as shënohen. Derdhën lotët për të pamerituarit, humbën kohën së kujtuarit të humburit, zhduken buzëqeshjen nga fytyrat për ata që i përbuzën. Shikojini hipokritët, këto janë fjalët e tyre. Mos dilni në vapë. Më lejo të mos shkoj në luftë e mos më vërë në spravë. Shtëpi tona janë të pambrojtura. Po friksohemi se mos na sillet ndonjë e keqe. Allahu dhe i dërguari i tij s'na premtuan tjetër veç se mashtrim. Mendja e tyre është e angazhuar rreth ushqimeve për të mbushur barqet rreth enëve, shtëpive e pallateve. Ata kur si quan kokat për pjetë të shikojnë qiellin e pa shembull dhe qëndrimin e ti pa shtylla, zbukurimin e ti me yje flakërues. Rëndësi i jepnin kafshës me të cilën udhtonin, veshjes me të cilën zbukuroheshin, mbathjes me të cilën krenoheshin dhe krekosnin qafat. Ndaj të mos bëhemi si dy fytyrshit e të vlerësojmë gjërat e kota, të humbim botën e amshuar për këtë jetë që fundin e ka të shkatëruar. Pjesën dërmuese të njerëzve gati çdo ditë ishe të vrazhët dhe me fytyrë të mërzitur, për shkaqe shumë të vogla të mosmarrveshjes dhe moskuptimit që ndodh në mes burrit e gruas, apo prindit e birit, apo fjalëve që nuk pajtohen me qefin apo mendjen e tyre. Ky grup njerëzish për kësaj lloj ngjarjesh humb rregullin e jetës, nga se tek ata nuk peshon detyra dhe misioni më i rëndë që peshon mbi qafat e besimtarve. Ata të rëndësishmet i lëshuan anësh, e të lehtat i morën para dhe i radhitën në ditë të tyre. Një fjalë të bukur shqiptuan të parë tanë. Kur uji del nga gota, ajo mbushet me ajër. Pra ti mendohu mirë rreth asaj që do t'i kushtosh kohën e të angazhohesh me të. A është ajo që më zuri diçka që meriton shkrirjen time fizike dhe psikike? Vall, a e meriton ajo fatkeqësi t'ja dhuroj të menduarit, mishin, gjakun, shqetësimin, kohën që e kam të çmuar me kaq lehtësi? Nëse si e i aftë të dallosh se kujt i dhurohen këto të shtrenjta, kjo është humbje e madhe dhe e qartë për ty. Psikologët thonë një fjalë shumë me vend. Çdo gjëje vendosi një masë dhe kufi logjik. E më e vërtetë se kjo është fjala e të lartësuarit. Dhe Allahu çdo gjëje ja ka caktuar kohën, afatin. Jepja çështjes formën, peshën dhe vlerën e saj. E mirë për ty nëse bën padrejtësi dhe shpenzon më tepër se duhet. Problemi dhe preokupimi i sahabëve të devotshëm ishte në nënpemën e dhënjes së besës. E kështu e arritën kënaqësinë e Allahut, ndërsa me ta ishte edhe një njeri që u preokupua me devën e tij, kështu që i iku beslidhja e u shpërblye me urrejtje e hidhërim. Flakit pa vlerat dhe mos u angazho me to, do të vëresh se si fatkeqësit do të shndrohen në lumturi e gëzim. Pajtohu me atë që të ka furnizuar Allahu, do të jesh njeriu më i pasur. Allahu fuqi plot në Kur'anin Fisnik thot: merr atë që të dhash e bëhu mirënjohës. Shumica e sahabëve ishin në gjendje të dobët financiare. Megjithatë, kjo nuk qe pengesë që ata të jetojnë të lumtur dhe pa brenga. Madje këtë sistem jetese u amësonin edhe brezave të ardhshëm të tabiinëve, e në këtë mënyrë i dhanë shembull e model të gjithë njerëzimit se si jetohet në lumturi dhe hare. Pra nëse do të jesh i kënaqur dhe i lumtur, pajtohu me fizionomin që të ka falur krijuesi. Ji i kënaqur me antarë dhe familje si ke. Po ashtu, qetësohu dhe pajtohu me të ardhurat financiare të familjes tënde, sepse sekreti i kënaqësisë dhe lumturisë qëndron po në këto gjendje shpirtërore.
Elita e njerëzimit, pejgamberët, ishin njerëz modest dhe bënin jetë mesatar. Për shembull, shumica e tyre ishin barinj. Daudi ishte fargtar. Zekeria, marangoz. Idrisi, rrobaqepës, etj. Ne kemi përcaktuar ndërta gjendjen e jetës në këtë botë.